Kur po vija këtu përplasa me njërën, me një që Me kë është përplasa? si e përvuajtur, një, më një Me Xhoxhin? adoleshente kështu. Me Po Xhoxhin? Xhoxhi, Xhoxhi duhet jetë, po. Po, le Xhoxhi, dhe unë jam i vojtur për vete, Xhoxhi. Kërkon të ty ajo, Mua? unë të di unë, po. Jo, unë se takoj, po ti se takoj ti. Jo, unë do vi me ty tani. Hajde me mua, pra. Më falë, ti jam vajza që fola në telefon unë. Po, unë. Unë raftë pika se jam e vonesë, unë jam Dona. Aha. Si e? Mua, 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 mua. Lila. Ah, ti je Lila. Po ku jemi Lila, si jemi? Nuk jam Lila unë Po si me. ke emrin mi? George. Po jo, mi jo emrin, jo passwordin e Facebookut. George pra, G-O-G. Ha, qa, se ke dëgjuar e jere? Ua, më raftë pika po e kam dëgjuar, e pas ka fiksi ai presidenti amerikan, George Bush. Fiks, të betohem. Qa flet me, qa flet me. Ai është brez tjetër o goca, o, ai kap gjoan E, tërësia në fakt, ime. ashtu është. I, dhe jam brez i lodhë, goca, janë ndryshe. Më raftë pika sa e lodhur që është. Po ja një sekond, të çlodh don aty, do qefti Bush. Buçi... George pret thash, George. Qa, i qi nerv, më stresove nervat. Sorry, mi George, sorry, po nga hutimi. Do qefti, e do ti, e do, e do. E du pra, e du, e qa? Ta jep don aty. E, ikmi anemi kokra lesbikës, ikmi. Qa më këtë shumë? Ikë më qaj degjeneruju kështu të kap tjetra të propozon pikun e ditës, pa pik turpi. Më raftë pika është nervoze. Që u bre merak që të propozova, të propozoj tani unë. Do më dëgjosh ti, do të propozoj. Po pra, ha, fol, që do? Të lutem, më që të sonë që janë këta kalamajt e sot që nuk i marrë vesh. Shumë nervoz ta kalamajt. Kalama? Jo, është botox, kupton? Ha, një sekond tani. Dëgjoj këtu, kam një super ofertë për ty që të të them, ë. Vajte, ardhe, fjetje, ngrëne, të gjitha të përfshirë vetëm për 90 euro, ta jep dona aty në Sarandë. Sa bukur, për mirë, Saranda mirë më pëlqe. Se u bona kaq nuk kam shku nga e jashtë shtetit. Ha. Nuk ka faj, nuk ka faj, e zez, apo je mavro e zez, moj me këto flok, me këto sy, me këto buzë. Hej, hej, plau i një fruptje, i një fruptje për Po, mi po, plakua i një frop, po ti nuk një Shqipërinë. Dëgjoj këtu tani, Saranda nuk është jashtë shtetit, është brenda shtetit, më kupton? Thjesht është në jug edhe do udhtojmë pak, kaq. Po, mi është shumë bukur se më pëlqe se s'kom hyp në herë në avion. Ha. Dëgjoj, ti mund të hysh në avion, po jo për Sarandë. Sarandë do ikim me autobus, kupton? Autobuze, jem birë ti mi? To kanë rrjedh gjithë, më 90 euro me hypu në autobuze. Hy, po u kam hyp, kam gjithë jetën që hypi në autobus me 300 leko bileta. Qa bëjnë to, më? Qa na 90 mytë? euro është lirë, po ta mendosh, kupton? Ashtu 90 euro, po sa i bjen lek 90 euro? Po ja, po ta pjestosh për shumë me sa është euro ishën për një herë. A pra gjeti? Gjithë 25.000 lek, mi. Sa shpejt e bone mi, teze. Po që ishta, 125.000 lek, her 2.000 lek që më japin ato të shtëpisë mu ditë për ditë, i thonë shumë. Në fakt e ka shumë gabim, nuk duhet ta shumëzosh, duhet ta pjestosh. E kupton 125, pjestim për dy bashkë, me gjithë për pesë njeriu. Sa e nolt kjo me boni me men. Ue, që ke modhe ti, lala. Shumë e madhe jam, po tani atë paketën do ta blesh apo jo? O, s'pi cigare unë mi, që duke më të drogaxhie? Dëgjoj këtu, nuk po flas për cigare, paketën për Sarandë, do ta blesh. Po, du me ble. Shumë mirë. Paketa mban shumë opsione. Kupton, një nga opsionet është do vizitojmë qytetin, përveç se deti, dielli, ç'të të them të gjitha këto, do të bëjmë një vizitë në Butrint. Butrinti është qyteti i lashtë, ke dëgjuar ndonjëherë mi? Po. Po, mi është ai që është fikur para shekullit 7 të erës son, pastaj kanë qenë trojanët të shpërngulur atje që e studiuan, më pas O, u kthyen në një qendër. Lila, Lila, s'ka marrë për mësimun këtu mi. Thash të bëj ndaj ditë qef mi, je mirë ti. Se më ngre shpirtin, kush është Lila? Se kam gjithë kohë që e dëgjoj. Lila, Lali, mrapsht, a? Më raftë pika. E do ti? E du pra! Ta jep Lila pra! Po shumë i mos gërthitmi me këtë zonë, na i stresove nervat mi, je mirë ti me këtë, na shpive me këtë zonë, me sikur ke mish në unë mi. Dëgjoj këtu ti vajzë, që ke shumë e ëmbël në përgjithësi. Ti me ato flokët e qelbura të zeza të palarë me syt e nxirr dhe me ato buzët mos fol mua sikur ti isha zysha jote që mund të dalësh nga mësimi kur duash. More vesh se unë jam Dona dhe mua nuk mblet njeri kështu. A ka ndonjë pub atje? Po pra ka, ka, si nuk ka, kështu pra ka lezet. Jo vetëm një, po ka disa pube dhe mund të shkoni atje dhe të bëni party sa të doni. Shumë mirë, shumë bukur, e deri sa rrinë kështu gdhin ato aty? Po gdhin, po në 9 i mbyll policia për muzikën, kupton? Qa thume? Po dhe do ikni të flini në hotel, është gjithçka e siguruar. Ua, nonte, jo me gocë, po mund t'ishte puna shumë flej shpi, non. Pa lek, pa Po gjo, pse mi po bukuri. fle në Sarandë, moj si zonjë, fle me 90 euro, pse të flesh në shtëpi? Du, Pastaj nuk dëgjoj, pëlqen. do bësh dhe një vizitë në muzeun etnografik që ç'të të them, e di sa do të shijoj? Vetëm atje mund ta provosh. Faleminderit, faleminderit, nuk e haj gjonat e omla, Lila. Ua, dëgjoj Lilën, prit se nuk ka mbaruar.